Në fakt, kjo nuk është procesi i parë që ish drejtues të UÇK-s përballen, edhe pse jo me dhomat e specializuara, ka qenë gjykata ndërkombëtare e Hagës, ku me të cilën janë përballë Fatmir Limaj, Ramush Haradinaj. Si duket atmosfera apo perceptimi i njerëzve për këtë proces krahasuar me proceset e zhvilluara më herët, edhe akuzat e ngritura ndaj tyre, ne i dëgjuam pak më parë. Akuza shumë të rënda duhet thënë, nuk e di se çfarë mund të ketë akuzë më të rëndë se sa ato që u artikuluan pak më parë për Hashim Taçin, Kadri Veselin, Jakub Kresniqin dhe Recep Selimin. Esmeralda, të them drejtën, në të gjitha rastet, edhe në rastin e Zotit Haradinaj apo Zotit Limaj dhe të tjerëve, normalisht që ka ekzistuar një besim i madh që këta njerëz do të kthehen pafajshëm nga Haga. Edhe pse tashmë 4 krerët e UÇK-s që ndodhen atje gjykohen nga gjykata speciale, realisht vendi është i njëjtë. Pra në vendin e njëjtë ku janë gjykuar edhe dy të tjerat apo të tjerët më herët, po them, me që Zoti Limaj ka qenë bashkë me disa të tjerë i akuzuar. Por ajo çfarë mund të themi është se prap, nëse kemi parasysh pak a shumë edhe ato çfarë ndodhi dje në marsh, ekziston një besim i madh se ata do të kthehen pafajshëm, por po ashtu ndoshta këtëherë mund të them që qytetarët absolutisht e kanë parë edhe në rastet e mëhershme, por tek ky rast shohin pak më shumë pa drejtësi, po them, për faktin se nuk po gjikohen nga ana e gjykatës ndërkombëtare të Hagës, por nga një gjykatë që realisht i bie të jetë gjykatë e Kosovës, dhe e cila ajo ndoshta çfarë më së shumti i ka prekur qytetarët e Kosovës, po them edhe familjarët e akuzuarve, bashkëpunëtorët, është se kjo gjykatë është monoetnike, pra të gjitha rastet që është duke gjykuar ju takojnë shqiptarëve. Nëse kemi parasysh pastaj edhe për kohën, dëshmitarët, gjitha ato çfarë ka kërkuar prokuroria, sipas ekspertëve i tej kalojnë, po them, edhe kohën e ndoshta numrin e dëshmitarëve që janë kërkuar në rastin e Slobodan Miloševićit, për shembull, që ndoshta ka qenë përgjegjës kryesor, jo vetëm për ato çfarë ka ndodhur në Kosovë, por edhe në Bosni, edhe në Kroaci, edhe po them pothuajse në gjithë Ballkanin në luftrat e viteve 90. Dhe është pak e çuditshme kjo, domethënë, kur dihet se Kosova edhe UÇK-ja kanë qenë organizata edhe shtet. Në tras, po thom, shtet, s'ka qenë ende, por kam pas në mbështetje ndërkombëtare, ju ka dalë në ndim edhe NATO, edhe Perëndimi, dhe në këtë rast, kjo pastaj është ai, po thom, zhgënjimi deri diku i qytetarëve për këtë gjykatë, por që onën tjetër nuk mund të amojmë faktin që kjo gjykatë me gjithat është votuar nga vetë ata njerëz që ndodhen atje, një pjesë e tyre, më stëmë gjithë, sepse ka pas nga ata që nuk e kanë votuar, ka qenë Zoti Thaçi atë kohë që, po them, ka bërë gjithçka për të mbledhur votat që kjo gjykatë kaloi në kuvendin e Kosovës. Megjithatë, edhe kjo pjesë është tani mund të diskutohet, sepse ka pas një presion të madh në atë kohë për të bërë gjykata, dhe normalisht Zoti Thaçi, duke qenë pjesë e drejtë si drejtuesi i shtetit atëherë, ka qenë normale deri diku që të po them punoj në drejtim që kjo gjykatë të bëhet, të krijohet. Po nuk e di nëse e kanë besuar se pjesë e gjykimeve saj do të jenë edhe vetë, apo a e kanë ditur këtë pjesë. Dhe të më dhënë janë dy anë, Esmeralda, që është pak problem pastaj edhe të jemi ndoshta shumë kritik me faktin që prapo them është bërë nga vetë kosovaret, është votuar nga vetë kosovaret, por në anën tjetër prap nuk mund të mohon fakti që është një gjykatë monoetnike që gjykon vetëm pjesën e Kosovës, pra dhe ushtrinë qlirimtare të Kosovës. Pastaj kur e dëgjon në deklarimet e prokurorisë speciale një fjali si organizatë kriminale, dhe më dhënë njërën se si e trajtojnë UÇK-n në këtë rast, edhe pse bëhet fjalë për emrat përveçëm, me gjithat ata njerëz janë krijues, themelues të UÇK-s dhe nuk mund të, po them, përjashtohen nga UÇK-ja. Dhe gjithë kjo normalisht është e dhimbshme dhe jo e lehtë për Kosovën, për ata njerëz që kanë dhënë gjithçka për ne, që ne takzojmë këtë që kemi tash, edhe ata që nuk janë gjallë, edhe ata që janë gjallë, duke përfshi edhe ata 4 njerëz që ndodhen atje dhe akuzohen pa drejtësisht. Dhe krejt kjo normalisht që e bën gojja të rëndë, dhe si që thaja ti, nëse kemi parasysh akt akuza dhe ato që u lexuan nga ana e prokurorisë, me të vërtetë është shumë e rëndë. Dhe ajo çfarë pak a shumë nuk është pranuar në asnjë moment nga qytetarët e Kosovës është
sepse kjo gjykatë në një formë apo tjetër ka bërë një lloj barazimi mbes ndërmjet viktimës dhe agresorin këtë rast ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, edhe pse Kosova nuk është se ka dashur të hyjë në luftë me vetë dëshirë, po ju është dashur ta bëjë një gjë të tillë për ta mbrojtur pragun e shtëpisë, për të mbrojtur qytetarët e saj, familjet e saj dhe djemtë dhe vajzat më të mira të Kosovës atëherë kanë pas guximin me bën një gjë të tillë. Dhe tani gjykohen për vepra që ndoshta edhe nuk i kanë bërë fare, sepse nuk dua tani ty në pjesën e drejtësisë dhe marrë të drejtën që të them janë apo janë pafajshëm, por me atë sa ne e dim dhe kemi përjetu, po them, gjithë ato që farë ka ndodhë gjatë vitet e luftës, atëre nuk ka vend, po them, ndoshta për një gjykim të tillë, nuk ka vend për akt akuzat e tilla, që dorën zamër janë pothuajse të tmerrshme, shpeshherë edhe të pa imagjinueshme se mund të ketë ndodhur. E kuptoj. Plus kjo, ajo që duhet përmendur se në akt akuzë nuk përfshihet pak a shumë edhe shteti shqiptar për shkak të disa vendeve që përmenden aty që kanë qenë, po them, si pjesë ose që janë përdorë si vende për kryen e këtyre krimeve për shkak akuzohen. Po ashtu një element interesant dhe smerale që duhet përmendur është se në akt akuzat e po them riformuluar atë reja që i kanë marrë, cilat ju paraqiten edhe nga ana e gjykatësit në periudhën kur u pyetën nëse deklarohen të pafajshëm, ka për shembull raste, cilat janë përdorur edhe në rastin e zotit Limaj, edhe në rastin e zotit Haradinaj, që është gojja e çuditshme, edhe pse juridikisht, ligjërisht nga ekspertët e thonë se kjo është normale dhe është e drejtë e prokurist i përdorur. Por në anën tjetër është pak e çuditshme të përdoren në rastet e njëjta për cilat njerëz më herët janë shpallur të pafajshëm, ndërsa tani përdoren si raste për njerëz të tjerë që akuzohen për to krime që pretendohen se janë kryer. E kuptoj. Mirë Kosovë, të falenderoj për këtë raportim. Do shohim në vimësi se si do shkojë ky proces i gjyqësor i cili me sa duket do të zgjasë me vite. Faleminderit Kosovë. Mirë, ne shkëputojmë për një hapësirë publicitare, kthehemi pas pak.